Pastrimi dhe sistemimi i plazhit nuk do të thotë se qyteti bregdetar i Durrësit është i gjithë gati për të pritur apo çelur sezonin turistik veror. Krejt ndryshe nga bregdeti, pjesë tjetër e qytetit është ende larg të qenurit gati. Të gjithë e njohin shëtitoren më të madhe të qytetit të Durrësit. E pamundur të mos shëtisësh në të në momentet që viziton këtë qytet. E ndërtuar bukur në anë të detit, të gjithë e shohin si një nga hapësirat më të mira shplodhëse. E frekuentuar në çdo stin nga qytetarët, përgjatë stinës së nxehtë të verës, ajo shëndërohet në shëtitoren gjigande, pasi qindra qytetar e turist mbyllin ditën e tyre duke shëtitur përgjatë saj. Nga një vëzhgim i kryer sot, rezulton se ende asnjë mas paraprake nuk është marrë për rehabilitimin e saj, edhe pse këmbanat e alarmit bien prej kohësh. Largimi i grumbujve të leshterikëve ende nuk është bërë, çka do të thotë një imazh as pak mikpritës ky që sot kjo shëtitore ofron. Në të gjithë gjatësinë e saj është e njëjta panoramë. Në çdo cep mizotrojnë papastërtitë nxjerra në anë të detit e të papastruara prej shumë kohësh. Mjediset e shëtitores bregdetare janë pamjet e para të cilat serviren për turistët që duan të njohin qytetin. Dikur, një nga shëtitoret bregdetare më të bukura në Shqipëri, sot ajo lëngon në kushtet e tejndotjes dhe mos mirëmbajtjes. Ujra të ziza që ende derdhe në det, leshterik të papastruar, si dhe infrastruktur e dëmtuar dhe e pamirëmbajtur. Sezoni turistik është shumë pranë, por imazhi që jep kjo zonë nuk ofron asgjë atraktive. Ndriçimi i munguar është një tjetër element i cili nxjerr në pa gjendjen e shëtitores. Haresa totale mbizotron në zonën më të vizituar nga dursakët dhe turistët e shumë të qytetit.